Një me natyrën është aktiviteti më i fundit i organizuar nga Eagle Mobile për në prag të ditës së ndërkombëtare të mjedisit. Në këtë kuadër gjatë gjithë muajit maj, më se 3000 nxënës të shkollave të mesme në shkallë vendi janë përfshirë në nismën për një mjedis të pastër. Në prag të ditës ndërkombëtare të mjedisit, Eagle Mobile në bashkëpunim me Ministrinë e Mjedisit dhe atë të Arsimit ka organizuar një fushat ndërgjegjësuese për mirëmbajtjen e ambientit. Ministri i Mjedisit Fatmir Mediu, Aimi Arsimit Myqërem Tafaj dhe presidenti Eagle Mobile, Alita Skin, së bashku me 250 nxënës të shkollave të mesme, u bën pjesë e një aksioni për pastrimin e rrugëve të Kamzës. Dy ministrat mbështetës, Tafaj e Mediu, e konsideruan shumë të rëndësishëm rolin e çdo qytetari për mirëmbajtjen pastër të vendit. Ve inanıyoruz ki herkes kendi bölgesini temiz tutarsa, temizlerse tüm ülke çok temiz, çok geleceğe uygun bir çevreye sahip olacağız. Dhe mendojmë se nëse të gjithë, ne së bashku, të gjithë qytetarët do të mbanin sa do pak pastër zonën e tyre, mendojmë se Shqipëria do të ishte më e bukur, më e zhvilluar, më e prosperuar. Çështja e mjedisit nuk është çështje fushate. Ne duhet ta kthejmë në çështje të koshiencës sonë qytetarën radhë parë, e cila duhet ndërtuar të gjitha institucionet. Institucione shtetërore, bizneset. Roli i nxënësve në mbrojtjen e mjedisit në Shqipëri është, mendoj unë, rol pashësor. Edukimi mjedisor në shkollë është një vend të rëndësishëm në programin e shkollave tona, por në rast sa i mbetet vetëm brenda shkollës, atëherë ne nuk i kemi realizuar dot misionin ton. 2010 padhur nga Eagle Mobile si viti i mjedisit. Në këtë kuadër gjatë gjithë muajit maj, më se 3000 nxënës të shkollave të mesme në shkallë vendi janë përfshirë në nismën Një me natyrën. Në kurrikulumin e arsimit nënvjeçar është futur lënda për mjedisin, e cila synon edukimin e fëmijëve në mirëmbajtjen e një mjedisi sa më të pastër dhe të shëndetshëm.